Përshëndetje të dashur nxënës. Sot jemi sërish së bashku në një mësimin e lëndën e fizikës për klasën e 10. Tema e sotshme lidhet me përdorimin e koncepteve matematikore në fizikë. Nëse shikoni me kujdes në ekran, unë kam paraqitur këtu disa figura që tregojnë dukuri fizike. Për shembull, në rastin e parë shohim sipërfaqen e ujit mbi cilën janë duke rënë disa pika uji. Rastin e dytë kemi një djalosh i cili rrotullon çekiçin ose një gur të lidhur në një fije. Kemi dukurin e pasqyrimit të dritës. Kemi kitarën, duke akorduar telat e kitarës, ne bëjmë që të prodhojmë tinguj të ndryshëm. Një sus ku kemi varur një trup, kemi një trup që është duke zbritur nga lartësia, një lavierës, kemi një satelit që rrotullohet përreth një planeti. Nëse i vërtetojmë të gjitha këto dukuri, ne mund t'na lindim pyetje gjatë vërtetimit të tyre. Dhe për t'i dhënë përgjigje këtyre pyetjeve, ne nuk bëjmë gjë tjetër veçse studiojmë dukurinë. Atëherë si realizohet procesi i kërkimit, procesi i studimit në fizikë? Procesi i studimit në fizikë fillon me vërtetimin ashtu siç tham. Pasi ne vërtetojmë dukurinë, lindim pyetje, formulojmë pyetje, për të cilat ne shtrojmë hipotezat. Që hipoteza të vërtetohet është e nevojshme kryerja eksperimenteve në fizikë. Eksperimentet kryen në kushte laboratorike të cilat janë shumë të ngjashme, shumë të afërta me kushtet në cilat realizohen dukurit në natyrë. Dhe nëse eksperimenti provon vërtetësinë e hipotezës, në bazë të kësaj formulohen ligjet dhe parimet e fizikës. Por, një etapë e rëndësishme është gjithashtu edhe zbatimi i ligjeve dhe i parimeve në dukurit të tjera. Atëherë, çfarë janë ligjet fizike në të vërtetë? Ligjet fizike janë rregulla që ekzistojnë në natyrë pavarësisht në njerëzit, të cilat shprehin dhe shpjegojnë lidhjen midis madhësive fizike, pra marrëdhëniet që ato kanë me njëra tjetrën. Por për të realizuar pikërisht këtë shprehje të ligjeve ose të lidhjeve që ekzistojnë midis madhësive fizike, ne na vjen në ndim matematika, pra që është një shkencë e cila na ndihmon me aparatin e saj për të formuluar ligjet dhe parimet në fizikë dhe sigurisht për ta përdorur atë për të paraqitur rezultatet e eksperimentit gjatë procesit të kërkimit në fizikë. Atëherë, cilët janë njohuritë matematikore që përdorin më së shumti në fizikë? Ne kemi folur në fakt në temat e kaluara për vektorët. Çfarë janë vektorët, si përdoren vektorët dhe çfarë veprimesh kryejmë ne me vektorët? Përveç vektorëve, kemi shënimin e shifrave gjatë matjeve. Kemi përdorimin e formulave dhe të ekuacioneve, kemi paraqitjen grafike, ku në paraqitjen grafike ne mund të përfshijmë edhe përdorimin e tabelave. Do ta fillojmë në fakt në fillim me shënimin e shifrave gjatë matjeve. Shënimi i shifrave gjatë matjeve është një proces i rëndësishëm, i cili përfundon si proces me në fund pra të kryerjes së eksperimentit, ku ne duhet të përmbledhim rezultatet që kanë dalë nga eksperimentimi, që na ndihmojnë ne për formulimin e ligjeve dhe të parimeve. Atëherë, çfarë janë shifrat domethënëse? Shifrat domethënëse janë ato shifra që kanë kuptim, të cilat ne i përfshijmë në rezultatin e matjes. Ne dimë që rezultatin e matjes, vlerën e madhësisë, ne e shprehim në formën e vlerës mesatare plus minus gabimin absolut. Atëherë, shifra do me thënë se le ta shikojmë konkretisht në vlerën e një masie të matur. Kemi shënuar 0, presje 0, 0, 8050 meter. Shifra do me thënë se janë të gjitha ato shifra të cilat përjashtojnë 0-t për para numrave, do me thënë për para numri 8, gjithashtu edhe përjashtojnë edhe fuqit e 10-ës. Do me thënë, shifra do me thënë se në këtë vlerë të masisë të matur janë 8-a, 0-ja mbas 8-ës, 5-a dhe 0-ja mbas 5-ës. 0-ja mbas 5-ës tregon në të vërtet gabimin e kryer në matje, pra është vlera e për afërt. Do të thotë që ne, shifrat që i lexojmë drejt për drejt në aparat, gjithashtu dhe shifra e vlerësimit të për afërt, përbëjnë atë që quhet shifrat do me thënë se gjatë matjeve. Tjetër, përdorim të koncepteve matematikore. Kemi rregullat e rrumbullakimit. Do të thotë, shifrat që ne ose vlerat që ne masim, lind nevoja që ti rrumbullakosim ato deri në një vlerë të caktuar. Për shembull, deri në shifrën e 10-çeve, deri në shifrën e 100-çeve, sepse lind nevoja për të kryer veprime matematikore me këto shifra. Atëherë, cilët janë rregullat e rrumbullakimit? Së pari, ne duhet të përcaktojmë cila është
ajo shifër që duhet ta mbajmë, shifra e fundit që ne duhet ta mbajmë tek rezultati I matjes. Dhe shifrën që vjen pasaj është e nevojshme që të ndjekim rregullat e rrumbullakimit. Më konkretisht, le të shikojmë. Për shembull, vlera e matur 0 presje 362 meter. Atëherë, unë dua ta rrumbullakos të deri tek të dhjetat. Do të thotë që ajo që dua të mbaj është shifra e dytë mbas presjes dhjetore. Shof shifrën e parë mbas kësaj shifre, meqense ajo është më e madhe se 0 dhe më e vogël se 4, unë do ta heq këtë shifër dhe shifrën e fundit që do të mbaj do ta lë në vlerën që ka. Pra 0 presje 362 është afërsisht e barabartë me 0 presje 36 meter. Në qoftë se shifra që unë do të mbaj ka pasaj një shifër e cila është më e madhe se pra është nga 5 deri tek 9, është më e madhe se 4 nga 5 deri tek 9, atëherë ne duke hequr këtë shifër rrisim me një vlerë shifrën pararendse atë të fundit që duam ta mbajmë gjatë rrumbullakosjes. Konkretisht shohim 207 volt është afërsisht e barabart, ne kemi rrumbullakosur këtu deri tek 10-shet, është afërsisht e barabart me 210 volt. Meqense 7-a është shifra që ne do të heqim, dhe 7-a është më e madhe se 5-a dhe më e vogël se 9-a, atëherë shifra është afërsisht e barabart, numri është afërsisht I barabart me 210 volt, vlera e matur. Mirë po, kur ne kryejmë njësimet, ne dim që kemi masi që I masim drejt për drejt, të tilla për shembull janë gjatësia ato madhësi të cilat ne I masim duke lexuar në aparatin mast në pajisjen matse. Ndërkohë që ne kemi madhësi të cilat janë të rrjedhura përftohen nga shumëzimi ose nga pjestimi madhësive të tjera, por edhe nga mbledhja kur ne gjejmë për shembull perimetrin e drejtkëndshit apo një të një figure gjeometrike, prandaj lind nevoja që lind pyetja, sa shifra do me thënë se duhet të mbaj unë në njësime. Rezultati do të ketë aq shifra do me thënë se sa ka e dhëna fillestare që ka më pak. Pra unë duhet të identifikoj të dhënat fillestare, do të thotë ato që madhësi që unë I mas drejt për drejt, të shohë se sa shifra do me thënë se ka ajo që ka më pak dhe aq duhet ketë rezultati që është rrjedhoj e njësimeve. Për shembull, gjatësia e një drejtkëndshi është x 121.2 cm dhe gjerësia e tij y 11.3 cm. Sa është sipërfaqja e tij? E dim që sipërfaqja e drejtkëndshit gjendet duke shumëzuar për masat e tij gjatësinë me gjerësinë, prandaj nga shumëzimi ne do të na dal 1369 presje 56 cm katror. Mirë po, jo të gjitha këto shifra ne do t'i mbajmë si shifra domethënëse. Atëherë do t'i referohemi cila nga këto shifra ka më pak shifra domethënëse. Shohim që është ypsiloni 11.3 cm, ka 3 shifra domethënëse. Atëherë unë më duhet të rrumbullakos kë rezultatin që gjeta, 1369 presje 56 cm katror. Më duhet që të mbaj 3 shifra domethënëse. Pra, 1-shin, 3-shin dhe kur vim të 6-të, është shifra e 3-të, është e fundit që do të mbaj, më duhet të bëj vlerësimin e shifrës së 4-të, sepse është ajo shifra që duhet të heqë. Me qënë se shifra e 4-të, këtu 9-ta, shikoj që është një shifrë, është nga 4 deri te 9-ta si pas regulave të rrumbullakimit, atë do të heqë dhe shifrat e tjerë do t'i zëvëndsoj me 0, ndërkohë që shifrën pararendse do të arris me 1. Pra, themi që kemi të bëjmë me si përfaqen të barabart me 1370 cm katror, ku zeroja këtu nuk është një shifër domethënse. Pra, zeroja këtu nuk është shifër domethënse, sepse ne përdorëm rregullat e rrumbullakimit. Tjetër, rëndësi në fizikë ka gjithashtu edhe shkrimi shkencor I numrave. Për të kuptuar rendet e madhësive fizike, ne përdorëm shkrimin shkencor të numrave. Çfarë është shkrimi shkencor I numrave? Çdo thot ta shkruash shkencërisht një numër. Do thotë që ta paraqesësh atë në formën e dy faktorëve, prodhimit të dy faktorëve, A që shumëzon 10 në fuqi N, ku faktori I parë A është një numër nga 1 deri tek 10-a dhe N-ja, që është fuqia e 10-ës, është një numër I plot, pozitiv ose negativ. Faktori I parë A përmban vetëm një shifër para presjes, kurse pas presjes varet nga saktësia e matjes. Zhdo me thënë, ja të shohim konkretisht, 123.000
është vlera e matur. I shkruar në formë rendi, ose në shkrimi shkencor, kjo është i barabart me 1/23 shumëzuar për 10 në fuqi të 5. Atër ne themi që rendi kësaj masie është numri 5, pra numri që është në fuqin e 10-ës është rendi i madhësisë. Pra në këtë mënyrë, ne folëm se si duhet të shënojmë shifrat gjatë matjes. Nga ana tjetër, në fizikë, ne përdorim ekuacionet, po çfarë është ekuacioni? Ekuacioni është një thënie që pohon barazinë e dy shprehjeve të cilat përmbajnë një ose më shumë ndryshore. Përse shërbejnë ekuacionet në fizikë? Ato shprehin nëpërmjet simboleve lidhjen e madhësive fizike, do të thënë ligjet që lidhin madhësitë fizike, të cilat jo vetëm i përshkruajnë ato, por dhe mund të parashikojnë vlerën që ka madhësia fizike nëpërmjet ekuacionit. Për shembull, nëse ne i referohemi ekuacionit të rrugës, rruga barazi me shpejtësi herë kohë, nëse unë di shpejtësinë me cilën është duke lëvizur trupi, në çdo çast të kohë mund të përcaktoj rrugën që përshkron ai gjatë lëvizjes. Nga ana tjetër, gjithashtu në fizikë ne përdorim edhe metodën grafike. Çfarë është grafiku? Çdo thotë të ndërtosh një grafik, do thotë të bësh një paraqitje nëpërmjet vizatimit të lidhjes që kanë dy madhësi fizike me njëra tjetrën, kuptohet sipas ligjit që i lidh ato. Për të ndërtuar grafikun është e nevojshme që të kemi sistemin e dy boshteve pingule, ne përdorim njësitë matëse për katëse dhe përdorim gjithashtu edhe tabela. Tabelat nuk janë gjë tjetër veç se një mënyrë organizimit të dhënave të cilat na shërbejnë për të ndërtuar grafikun. Për shembull, në figurë ne kemi shembuj të grafikëve. Në rastin e parë kemi një grafik të kujt të shpejtësisë nga koha. Pra kur ne shohim një grafik, gjëja e parë është do identifikojmë masën fizike që kemi paraqitur nëpërmjet këtij grafiku. Identifikojmë shpejtësinë në funksion të kohës. Pastaj shohim formën e grafikut sipas rastit, por këtu është e sigurt që ne kemi një varësi të shpejtësisë nga koha dhe nga forma e grafikut shoh që grafiku zhvi drejt, shpejtësia vjen duke u rritur, unë kuptoj që kam të bëj me një trajt lineare të grafikut, pra shpejtësia barazë me shpejtësinë fillestare plus produktin e nxitimit me kohën. Kjo është shpreha e shpejtësisë në funksion të kohës. Nga ana tjetër, këtu kemi një grafik. Le të identifikojmë çfarë tregon. Me p ne shënojmë shtypjen dhe me v ne shënojmë vëllimin. Atëherë shohim që është një përpjestim ish drejt midis madhësive. Vija është një hiperbol në matematikë, kuptoj që ky është një proces izotermik, atëherë kam shprehur ligjin e Boyle-Mariotit për procesin izotermik nëpërmjet paraqitjes grafike dhe këtu më sipër nëpërmjet ekuacionit. Ne kemi thënë gjithashtu që një ndihmës shumë të madhe në lëndën e fizikës për studiuar masit fizike na e përdorimi i vektorëve. Vektorët janë segmente të orientuar. Ne kemi mësuar që të kryem veprime me vektorët, të mbledhim të zbresim vektorët, ndërkohë të zbërthejmë vektorët në përbërës, vektorët gjithashtu shumëzohen me njëri tjetrin, pjestohen, apo shumëzohen dhe pjestohen edhe me numrat. Por duhet kemi kujdes në fizikë, blidhen dhe zbriten vetëm madhësi vektoriale që janë të së njëjtës natyrë. Do me thënë, unë nuk mund të mbledh shpejtësinë me zhvendosjen, pavarësisht se ato janë masi vektoriale dhe ne i paraqesim në përmjet një vektori, ato janë masi fizike të natyrave të ndryshme. Kurse, shumëzimi, pjestimi vektorve, qoftë me një numër apo dhe me njëri tjetëri, njep një masi fizike të re. Pra kështu, në ndimon matematika për të bërë studime në fizikë. Pra është një lëndë, një shkencë, më mirë të themi, që na ndihmon shkencën e fizikës për të paraqitur ligjet të cilat përshkruajnë dukuritë fizike, objektin e fizikës, vetitë e trupave, gjendjet agregate dhe shndërrimet e tyre. Faleminderit që më dëgjuat, shihemi radhës tjetër.